Gresës, ja uroj edhe 100 vite të lumtura me këtë pozitivitetin e vet edhe Cili është kujtimi më i bukur që e ki me mu në Big Brother? Gjithçka nëse aty u kon me kesh, është me Gresën. Që ajo është kujtimi ma i bukur që unë e mendoj. Dhe me thonë që unë e di që kum kesh në herë, kum kesh veç me Gresën. Ua, faleminderit shumë që ke ardhur. Gjithashtu, faleminderit shumë këti. Hajde. Si kena ardhë tuën, na ka shkru të rruga Varoshit dënimin 40 euro. Ja, jo. Ja, jo, ja po, ja na ka shkru. Se në këto farë ditëlindje i kam E bu çka se ka fejës. ndodhur, a bën me ditë pse ju nalën policia, arsyeja? Pasha zotin e ardhëm edhe si tha. Bëj këtë gjeste. I tha me Gresën jena, po a tha dënim. Dhe një herë direkt. Faleminderit shumë që keni ardhur. A keni ai urim për mua? Inshallah, po fejosh, apo? Po, martona. Dhuratën e ke marrë. Faleminderit E shumë. pagu 20 euro veç. Faleminderit. Mirë po bëhet në Mitrovicën e Ferizajit. Faleminderit Gresës që na ka ftu. Kjo sonte penisën e nesër e përfundoj ditëlindjen. Urimi nga ditëlindja. Kështu që shpenzimet e ditëlindjes ta mi ka hiq Gresa sonte, kështu që s'kam nevojë mi thirrë. I këna leo për sonte këtë bashkë. Respekte.